me çdo faktor opozitar që ka shpallur luftë regjimit. Të vërtetë, të vërtetë, është të vërtetë, të vërtetë, të vërtetë. Të vërtetë. Dhe këtu e kam edhe pyetjen time. Ju i keni mbyllur çdo derë bashkëpunimi grupimit Alibeja, i po themi, pram pasuesve të Lulzimbashës në Partinë Demokratike? Shiko, unë nuk mbyll asnjë derë, se nuk është detyra ime as mbyll as të hap. Unë e dini kam që në 2 mars jam në shesh për balti regjimi, edhe nuk ndryshoj, kam që në më parë si president, i vetëm, natyrisht, me përkran gjithë popullit dhe gjithë njerëzve ndershëm. Tani, jam pak më komod, sepse kam një forcë politike, e cila pavarësisht nga traumat që ka kaluar, në të kaluarën, me gjithë zhvillimet e 25 korrikut e nëvim, ka një dinamikë që do të jetë spektakolare. Kështu që të gjithë mund të gjykojnë se ku qëndron njëri dhe ku qëndron tjetri, në raport me regjimin. Më fal. Nuk është koha më se çfarë themi, është koha se çfarë bëjmë. Ndjekim agendën e opozitës në përballje me Edi Ramën, apo ndjekim agendën e Edi Ramës për të çorientuar dhe për të dobësuar opozitën. Në çdo rast, mendoj qytetarët janë të orientuar shumë drejt, u orientuan në moment shumë të vështirë, siç ishte 6 marsi, tani do të orientohen shumë lehtë çfarë do që zhvillimesh që të kemi. Kushdo që reflekton edhe kupton që çdo bashkëpunim i pandershëm me Edi Ramën, se të marrësh votat i propozitar, e të bësh lojën e Edi Ramës, kur njerëzit janë rrahur nga policia e Edi Ramës, kur njerëzit janë gjakosur, se janë gjakosur demokratët të Kavaj, janë gjakosur gjithë Shqipërinë, apo si mbani mend ju opozitarët, apo i harruat ju. Ajo është tradhti. Ajo është të luash me gjakun e sakrificave të njerëzve të cilët të kanë çuar ty në parlament për të qenë në opozitë me Edi Ramën, jo për të qenë në shërbim të Edi Ramës. Unë besoj qytetarët këto gjëra i lexojnë shumë drejt, edhe kushdo që reflekton dhe vendoset përballë Edi Ramës bën një punë shumë të mirë. Ju vetë keni komunikim me ndonjërin prej deputetëve të grupit Alibeaj? Tani kam komunikim, ose është detyra ime të mbaj komunikim me cilin do, unë s'kam dëprer komunikimin me askënd, dhe jam tërditën komunikim me të gjithë ata që duen të bëjnë një opozit të vërtetë. Opozit të vërtetë, jo opozit me regji. Ajde bëjmë si kur bëjmë.